Goditëm djalin. Ne na lajmëruan që ka ndodhur incident për bashkëshortin, dola me gjithë djalin, djalin e kam të operuar me ashtu, na zunë pusi 4-5 veta, na zunë pusi, godisnin djalin me arka, unë të mbronja djalin të ashtu, më ashtu mua, Çfarë të them, nuk e di. Jeni goditur dhe ju? Po mbronja djalin, i hanja unë. Mbronja djalin. E keni bërë? Se është me këmbë të thyer. E keni bërë publik incidentin? Po, çfarë po publik? Në komisariat për këtë rast? Po, unë vajta. Kjo tashi ndodhi. Kur erdha unë sa ka, e morëm. Unë vajta me vrap komisariat se thash çfarë ka ndodhur. Keni frikë? Po si s'kam? Po dore po trimit edhe ajo e kurvës nuk mbajnë. S'kemi çfarë i bëjmë. Po, pushojnë, po, pushojnë. Çfarë keni apel? Po, shoh. Për policinë e shtetit? Jo, më policia është erdhi, ja, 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 po i bie. Me policinë. S'ka pse të ndodhin këto gjëra fare. Nuk kam pse ndodhin këto. Alo.